Një tramvaj me emrin Dëshirë ishte shfaqja e fundit për sezonin veror 2024 e festivalit Mediums në Teatrin Kombëtar Art Turbina. Një shfaqje ku përplasen fuqia dhe pafuqia, e vërteta dhe gënjeshtra, morali dhe dekadenca, butësia dhe mizoria, sjell nga 5 artistë të ardhur nga Teatri Kombëtar në Sarajevë. Aktoria dhe producentja e festivalit Mediums, Emma Andreaj, shprehet se për të kjo shfaqje dhe vetë festivali në vetvete ka dalë jashtë pritshmërive dhe ja ka arritur qëllimit. A janë aktorë nëse e vutre brilant, zgjidhja është jashtëzakonshme dhe më vjen mirë që publiku shqiptar, dhe pse nuk flitet në gjuhën e vetë, është me titra, po fillon dal nga dalë të mësohet që kur arti është i bukur dhe komunikon me gjithë shka tjetër, ani pse ti ndonjëherë umbet ndonjë fjalë, po nuk e kupton krejtësisht bukurinë e fjalisë, emocionin e merë, dhe teatri mirë është edhe kjo. Për Rema Andreajn, arti në vendin tonë duhet të thyej barriera gjeografike dhe ky festival është një hap i mirë. Kjo teatri në përgjithësi ka gjeografi, duhet pak sforco dhe një vizion i qartë për t'i shkëmbyer dhe për ta zgjeru pak edhe ne gjeografinë e teatrit dhe shfaqjeve tona e shkëmbimeve tona. Festivali i parë i teatrit Mediums do të rikthehet sërish në Teatrin Kombëtar në shtator për ta mbushur sallën me emocione dhe duartrokitje.